Dashur miq të Radios Ngjallja, në intervistën e ditës së sotme, kemi sërish të ftuar teologun e kishës sonë, Zotin Dhimitër Qosja. Dhimitër, të dielën e tretë të triodit, kisha kujton edhe nga ungjilli që lexohet në liturgjinë e kësaj të diele, gjykimin e fundit. Çfarë është kjo ngjarje? E diela e sotme është e diela e tretë të triodit, duke na sjellë ndërmend një pasazh ungjillor, në të cilët flitet konkretisht për gjykimin në jetën tonë të përditshme, bazuar nga veprat tona. E diela e tretë e triodit është një diel e cila vjen për të theksuar dhe një karakterin e dashurisë së Perëndis, dhe bazuar mbi këtë karakteristik të Perëndis dhe si pas konceptit kështerë që Perëndia është dashuri, njëkohësisht theksohet shumë brenda vetë kishës që dashuria është gjykuese gjithashtu. Prandaj dëshiron të theksoj me anë të kësaj të diele gjatë kohës që ne përgatitemi për të kremtuar të kremten e të kremteve, që të karakterizohet gjithë jeta jonë nga dashuria e Perëndis. Atëre, çfarë thot pjesa e ungjillit të kësaj të diele? Në pjesën ungjillore që dëgjojmë këtë të diel, bëhet fjalë për një pjesë në të cilën karakterizohet në atë frymën profetike, pra na përshkruan në mënyrë profetike ardhjen e dytë të Krishtit. Nëse ardhja e parë është një ardhje që karakterizohet nga dashuria me veprën e tij, atë sakrifikuese mbi kryq, në ardhjen e dytë që ne besojmë edhe siç përcaktohet nga veprat e apostullëve, por edhe e përshkruar kjo në simbolin e besës për ardhjen e dytë të Krishtit që do të gjykojë të gjallët dhe të vdekurit, te kemi kremtuar dhe të shtunën e shpirtrave gjithashtu që i paraprin kësaj të diele, përsëri na theksohet dashuria e Krishtit. Dashuria e Krishtit për të gjithë botën. Dhe kjo dashuri bëhet gjithashtu është një gjykim për të gjithë ata të cilët nuk i përgjigjen dashurisë së Zotit. Pra dhe nga leximet që lexojmë të apostullit përgjatë kësaj jave që i paraprin kësaj të diele, karakterizohen pikërisht nga dashuria për njëri tjetrin, nga dashuria për Perëndin, duke na thënë që Perëndia është dashuri, ai na deshi i pari, dhe gjykimi ynë vjen pikërisht nëse ne nuk do t'i përgjigjemi dashurisë së Perëndis që na deshi ne. Pra, me fjalë të tjera, çfarë është gjykimi i Perëndis? Do thonim që gjykimi i Perëndis nuk është një koncept juridik, siç mund ta shikojnë shumë fusha të caktuara. Por gjykimi i Perëndis është një mënyrë të jetuarit, mënyrë të përgjigjurit të dashurisë së Perëndis që na deshi dhe ai erdhi dhe u sakrifikua për ne. Është një mënyrë të jetuarit si jetojmë ne, jo vetëm përballë Zotit, por edhe përballë njëri tjetrit, sepse Krishti gjithashtu dha një porosi që ta doni njëri tjetrin dhe madje ta doni siç unë ju desha ju. Pra e diela e sotme është një diel që na fokuson pra gjykimin ton që nis sot, por me vështrim nga e nesërmja. Një gjykim që është bazë e mënyrës se si ne jetojmë sot për të pritur gjykimin eskatologjik. Pra një përshkrim reali dashurisë në kohën e sotme, por me këndvështrimin eskatologjik duke u përshkruar në mënyrë profetike. Dhe si Krishti e jep ka qartë këtë formë të gjykimit, duke dhënë një imazh shumë të thjeshtë, duke bërë një dallim të qartë midis atyre të cilët do të jenë dhe do të jetojnë në mbretërinë e Perëndisë dhe ndaj atyre të cilët e kanë refuzuar dhe marrin, si thosh, gjykimin e tyre për të mos shijuar mbretërinë e Perëndisë. Ikona më e qartë është ikona ashtu siç thot bariu ndan delet nga dhitë. Nuk ka më thjesht, nuk ka më qartë sa një dallim i tillë i gjykimit të Zotit. Çfarë na thot konkretisht pjesa ungjillore? E jeni të bekuar të timeti. Hyni në mbretërin, trashëgoni mbretërin që është përgatitur për ju. Dhe fillon konkretisht kur isha i uritur, më dhatë për të ngrënë, kur kisha etje, më dhatë për të pirë, kur isha i zhveshur dhe më veshët, kur isha i sëmuar dhe erdhët me vizituat, kur isha në burg dhe erdhët me patë.
dhe do t'i përgjigjen ata që janë, pra që hynë për të mbretëria e Krishtit. Kur të pam ty të etër, të uritur, të zhveshur, dhe Krishti thotë, kujdo që ja keni bërë më të voglit pra vëllait, ma keni bërë mua. Pra fton të bëhen pjesë e mbretërisë së tij, të gjithë ata të cilët e identifikojnë veten e tyre me Krishtin në çdo person njerëzor. Prandaj gjykimi i Krishtit është një gjykim i cili është konkret, nuk është një gjykim abstrakt, bazohet mbi një dashuri konkrete tonë. Prandaj dhe ne thirremi për të vepruar dhe për të parë njeriu në nevojë. Vetëm duke parë njeriu në nevojë, neve kemi shpresë që të jemi dhe të trashëgojmë mbretërinë e Perëndisë dhe të jetojmë me të. Për të vazhduar me pjesën tjetër, një kategori tjetër, atyre të cilët nuk shkojnë për tek mbretëria e Perëndisë. Duke ju thënë pikërisht, edhe ata duke gjetur një mënyrë të justifikuari, kur të pam të uritur dhe nuk të dham për të ngrënë, kur të pam të etur dhe nuk të dham për të pirë, kur të pam të zhveshur dhe nuk të veshëm, kur të pam të sëmur dhe nuk erdhëm të vizituam, apo në burg dhe nuk erdhëm dhe të pam. Dhe Krishti përgjigjet, kujdo që nuk ja keni bërë më të voglit vëllait, s'ma keni bërë as mua. Pikërisht, ky është dhe gjykimi i Zotit, të cilin këtë gjykim nuk ja ka dhënë askujt, por e ka vetëm Zoti dhe askush nuk ka drejt të gjykojë. Por, ne vetë me veprimet tona bëhemi përcaktues të mbretërisë së Perëndisë nga njëra anë, apo të mungesës së të shijuarit të mbretërisë së Perëndisë. Sepse në thelb, sipas traditës ortodokse, mbretëria e Perëndisë apo ferri janë dy gjendje. Dhe madje vetë mbretëria e Perëndisë është dashuri e jetuar dhe përjetuar, dhe në këtë fokusohet kjo e diel. Dhe nga ana tjetër, ferri, sipas traditës ortodokse, nuk është gjë tjetër vetë se nga karakteristika e njerëzve që nuk duan, që nuk mund të duan, madje edhe që nuk duhen dhe ata nuk janë të aftë që të duan për të tjerët. Pra mungesa e të përjetuarit të dashurisë është vetë ferri. Kur do ndodh ky gjykim? Në cilën periudhë, në cilën kohë, a ka datë? Sepse kam ngulur në këtë pyetje, Dhimitër, për gjithë vërtetës, sepse ka njerëz, grupime, sekte fetare që her pas here në mënyrë të papërgjeshme përcjellin data, kohë, periudha, ditën, vitin gjatë të tilla. Por cili është mësimi i kishës? Atëherë, në lidhje me pyetjen tuaj për sa i takon kohës, kur do të ndodhin, sigurisht Krishti ishte mjaft i ashpër, duke ju drejtuar nxënësve të tij, por edhe të gjithë ne, duke na thënë që ju mjafton që të jeni vigjelent, vigjelenca shpirtërore. Dhe kjo e diel në këtë kërkon që ne të fokusohemi për një vigjelencë shpirtërore, përkundrazi as pak për kohën dhe për ditët, sepse nuk i takon askujt. Fatkeqësisht kemi shumë sekte të ndryshme, fe të ndryshme, filozofi të ndryshme, të cilët e shtrembërojnë këtë aspekt të gjykimit të Zotit, duke kërkuar vazhdimisht të friksojnë, të tmerrojnë, apo të përcaktojnë ata duke marrë atributet të një Zotit gjykues të ashpër dhe dënues. Ndërsa tradita ortodokse bën fjalë për një vigjelencë shpirtërore që nuk na takon ne të dimë kohët dhe ditët dhe motet, sepse për Zotin, siç na thuhet ke apostull Pietri, një ditë mund të jetë sa 1000 vjet dhe 1000 vjet mund të jenë sa një ditë. Kështu që ne mjafton që të jemi gjithmonë të përgatitur bazuar mbi dashurinë dhe madje duke praktikuar në jetën tonë për ta ngjyrosur çdo ditë e më shumë të jetës tonë me virtytet dhe në mënyrë të veçantë me virtytin e dashurisë. Duke mos patur as pak frikë për gjykimin. Dhe pikërisht Ungjillor Joani këtë thot, në dashuri nuk ka frikë. Prandaj gjithë mësimi i kishës, gjithë mësimi i etërve, është të fokusohet pikërisht nga
karakteristika e të jetuarit dhe të përjetuarit të dashurisë, as pak të frikës. Zoti nuk frikson, nuk kërkon të na friksoj, vetë se kërkon që të rritet cilësisht të jetë ajon, dhe kriteri për të pasur një jetë cilësisht të lartë është përjetimi i dashurisë së Zotit dhe i dashurisë me njëri tjetrin. Dhe në këtë fokusohet dhe unë gjellor Joani, duke krahasuar dashurin me vëllain si kriter të lartë të marrëdhënies tonë me Zotin. Dhe e kundërta, nëse ne nuk mund të duam vëllain që shohim, si mund ta shohim, si mund të duam Zotin që nuk shohim? Prandaj në këtë aspekt shikohet raporti jon me Zotin dhe me njëri tjetrin, një marrëdhënie. Në fakt, Dhimitër, kjo ishte edhe pyetja e radhës, duke ju dëgjuar tash, por duke dëgjuar më parë dhe vargun që Zoti tha në Ungjill, dhe le të ndalemi pak këtu. Pra Zoti na vën në një raport jo vetëm me veten e tij, por na vën në raport me bashkëriu, me të afërmin ton. Duket sikur është një trinom, njeriu, i afërmi dhe Zoti. Ai tha që nëse s'ja keni bër këtyre të vegjëlve të mi, pra vllajt tuaj këtë s'ma keni bër as mua. Sa e rëndësishme është për një të krishter që të ketë një raport të tillë. Pra jo vetëm thjesht me Perëndin, por edhe me bashkëriun e tij, me njeriun e tij të afërt. Atëherë për të përgjigjur kësaj pyetje, ne do thonim që dashuria e krishterë nuk është një dashuri e çfarëdoshme e gjitha shoqërive, por përkundrazi, çdo veprim i ynë, qoftë ai i dashurisë ndaj tjerëve, i bamirësisë, i lëmoshave, nuk është rrjedhoi thjesht e një aspekti social, edhe pse nuk e përjashton atë, por buron nga besimi ynë te kjo e vërtet ontologjike e raportit ton me Perëndin. Rrjedhoi e këtij raporti, kësaj marrëdhënie e cila vjen nga një kungim i vazhdueshëm me Zotin, nga besimi ynë i nxehtë që rritet vazhdimisht nëpërmjet adhurimit të vërtetë të Zotit, atëherë rrjedhoi e kësaj shikohet ky parim i bamirësisë, i solidaritetit, i mirësisë përballë vëllait ton. Dhe kjo mënyrë nuk është gjë tjetër vetëm se një përgjigje e vetë jetës tonë, si një përmbushje e qëllimit ekzistencial të njeriut i cili e shikon veten përballë Perëndisë si bir i tij dhe i përgjigjet dashurisë së tij. Fatkeqësisht, sot jetojmë në një qytetërim materialist i cili karakterizohet nga një ftohtësi, nga një zili e neveritshme, nga një kërcënim ndaj tjetrit, duke mos parë realisht nevojat e tjetrit. Prandaj dhe Diela sot me këtë gjë kërkon të na zbulojë dashurinë e pakufishme të Zotit, sepse neve do të gjykohemi për këtë mungesë të dashurisë ndaj njerëzit. Vetë jeta e kishës, thelbi i saj qëndron mbi këtë dashuri të pakufishme të Zotit i cili erdhi midis nesh, i cili na dha në mënyrë praktike dhe është një dashuri konkrete nëpërmjet një personi siç është personi i Krishtit dhe jo të një perëndie si ide apo të një perëndie i cili qëndron jashtë kësaj bote, por një perëndi që erdhi në botë dhe që identifikohet me çdo njeri. Ne ftohemi që të identifikojmë Krishtin tek çdo njeri që është në nevojë për ta ngritur atë dhe madje edhe pjesa e apostullit të sotshëm shikon pikërisht këtë aspekt, bën thirrje tek njerëzit që janë të fortë, tek njerëzit që janë më të që ndihen të lirë dhe të virtytshëm, tek ata i kërkohet që mos bëhen pengesë dhe skandal për vëllezërit e tjerë që janë të dobët, të cilët nuk shprehin as karakterin e dashurisë, as karakterin e mirësisë, as karakterin e solidaritetit dhe të raportit të një bashkësie, të një komuniteti që jeton në raport me Zotin dhe me tjetrin. Mos harrojmë që porosia e Zotit e përmbledhur qoftë ajo në dhjatën e vjetër, qoftë në dhjatën e re, fokusohet pikërisht në këtë, të duash Perëndin dhe të duash të afërmin si veten. Është si thonim një shim që çon trenin në destinacion bazuar në këto dy parime.
pa këto dy parime dhe konkretisht nuk mund të ketë, themi, as një teologji të vërtet, as një kishë të vërtet dhe as një zot të dashurisë, siç krishterimi e predikon, kërkon të fokusohet në jetë dhe ta ruaj atë të pacënuar këtë zbulesë të Perëndisë në botë. Dhimitër, ju shpjeguat që nuk ka as datë, as vit, as ditë etj., sepse kisha gjithnjë referohet mësimit të Zotit Jezu Krisht që tha vigjiloni. Çdo të thotë që një krishter të vigjiloj, sigurisht duhet një përgjigje në kontekstin e takimit të tij me Zotin. Çfarë do të thotë kjo që ne të vigjilojmë nga ana shpirtërore? Vetë raporti ynë i në adhurimin e kishës, duke jetuar sipas çdo të diele me mësimet ungjillore, është një vigjilencë shpirtërore në të cilën ne përgatisim veten tonë, përgatisim shpirtin tonë, zemrën tonë për të qenë të gatshëm, sepse nga ana tjetër gjykimi vjen shumë shpejt. Njeriu është kaq i shkurtër në këtë udhtim. Vetë jeta shpirtërore në këtë kërkon të ndërgjegjësoj zemrat dhe njerëzit, që udhtimi ynë është i shkurtër dhe gjykimi vjen shumë shpejt. Vetë largimi nga kjo jetë është gjykimi ynë. Nuk ka një botë tjetër në të cilën të bëhet përcaktuese për gjykimin tonë. Prandaj vigjilenca shpirtërore, asketizmi ynë, pra ushtrimi ynë me jetën e kishës, me mësimet ungjillore, është një mënyrë se si ne mbajmë shpirtin gjithmonë të gatshëm për të pritur, për të takuar Krishtin që vjen. Krishtin që është atë që ishte, i njëjti, dje, sot dhe për jetë. Prandaj, duke përgatitur shpirtërisht, të punojmë në mënyrë që të dëgjojmë me gëzim, ejani të bekuar të Timeti, hyni të trashëgoni mbretërinë e përjetshme që është përgatitur para jetës. Dhimitër, faleminderit për mesazhet dhe mësimet që të kishës sonë ortodokse që u përcollët dhe ndatë bashkë me opinionin e Radios Ngjallja. Dhe le të shpresojmë që këto intervista dhe të tjerat në vazhdim të keni dobi shpirtërore tek dëgjuesit tanë. Edhe unë ju falenderoj dhe nëpërmjet jush gjithë dëgjuesit e Radios Ngjallja, duke ju falenderuar juve për këto emisione dhe nëpërmjet jush gjithë ata të cilët kanë shprehur dëshirën e tyre për të dëgjuar sa më shumë për dobin tonë shpirtërore.